Edhe sa na të përshëndes, na trego pak për Funarin, për turistët aty, për vizitorët që besoj janë prezent edhe në këto kohë dhe ditë ngrota të majit, ku ende jo tamam ka nisur sezoni turistik detar. Si është në Funar? Përshëndetje Fabiola, është një nga fshatrat me natyrën më të bukur i cili ndodhet mes Elbasanit dhe Tiranës. Pra fare mirë mund të vizitohet nga të gjithë qytetarët e këtyre qyteteve që kanë dëshirë për të kaluar qoftë një fundjavë në formën e piknikut në këtë vend që konsiderohet si perla e Elbasanit të pastën për shkak të reljevit të mrekullueshëm që ka. Dhe në fakt nga viti në vit, edhe fal investimit që është bërë tashmë në infrastrukturën rrugore, numri atyre personave të cilët e vizitojnë dhe vazhdimisht impresionohen nga bukuritë natyrore që ka ky fshat, është nga viti në vit në rritje. Dhe tashmë prej disa ditësh tashmë kur ka ngrohur edhe koha të pastë në qarkun e Elbasanit, është përzgjedhur si një nga destinacionet e preferuara për të kaluar kohën e lirë. Mes të liçeneve dhe bukurisë që ofrojnë pylli, qytetarët kanë mundësi të zhvillojnë edhe aktivitete të ndryshme sportive. Tashmë bashkia e Elbasanit ka investuar duke vendosur edhe një pik informimi për gjithashtu ku ata qytetar aventurier sidomos të cilët kanë dëshirë të provojnë edhe xhirot me varka apo me pajisjet e tjera lundruese në liçenet e Funarit, fare mirë mund t'i marrin ato pranë qendrës dhe gjithashtu të kenë mundësi të eksplorojnë zonën. Pasi në pikën që është ngritur tashmë për informimin e qytetarëve, ka edhe personat të cilët drejtojnë turistët apo edhe vizitorët të vendas të drejt pikave më interesante të cilat vizitohen në këtë vend që natyra nga ana tjetër i ka falur një pamje të mrekullueshme. Nuk ndodhet shumë larg qytetit të Elbasanit, është lehtësisht shkuarja drejt këtij vendi tashmë me rrugën e cila është rindërtuar nga e para në gjithë aktin e saj, pasi bashkia e ka parë si një mundësi shumë të mirë për ta promovuar këtë zonë e cila në fakt ja vlen të promovohet duke qenë se është nga destinacionet kryesore në Elbasan, sa i takon vizitave nga ana e turistëve. Dhe me qëse jemi të vizitat dhe tek turistët, ti ke marrë një intervistë të vizitorë aty, le të ndjekim për shtypjet e tyre. Më kam bërë nuk para 33 vjetës, të vishë Funari është bukur. Funari ka jetë për para. Ka jetë shumë për para. Si të mos njërë me rrugët, me shpijat, me... Punoj njërës, jam njërës punëtorë. Shumë a i pasë, shumë njërë. Përveç se sot është pjesa e festës Funarit, po zakonisht nga vendet më të qeta që ekzistojnë në Shqipëri. Aktualisht më falë që të rruga është përmirësuar, pra më përmirësuar kushtet e aksesit për në të destinacion. Në base ka qenë më mirë që nuk ka qenë të temi i e sistemuar deri tani sepse ka ruajtur këtë zonë kështu të pastër. Funari ka të gjitha sportet e ndryshme si hipizëm me kuaj, me varka në, do të thënë, liçen, ka heci, hiking, do të thënë janë të gjitha sportet e natyrës, të cilat ti mund t'i eksplorosh dhe t'i shijosh, do të thënë, nga arkesa që merr qytet, stresi, lodhja që ti je sa më afër natyrës. Hecia me kuaj është shumë e preferuar sepse është një sport, do të thënë, aristokrat dhe i bashkangjitur me natyrën, do të thënë, preferencat janë maksimale. Edisona, të falenderoj për këtë raportim.